ka thënë Kurani, o ju njerëz, friksojnë të madhe të Zot, sepse dridhja pranë katastrofës së përgjithshme është një vahtëri i madh. Tërmeti i madh i kiametit universal. Atë ditë thot kur ndodh ajo kiameti, që shkatrohen qeqet dhe toka, vdesin njerëzit, xhindët dhe engjëjt. Dhe çdo krijesë që e dini madhi Zot, ka thënë friksoni asaj dite, sepse katastrofa dhe tërmeti asaj atij çasti është një llahtëri e madhe. Çdo nën që e ka afër fëmin dhe po i jep qumshin e saj, do ta harroj atë, dhe çdo shtatzën do ta hedhë para kohë barrën e vet. Do t'i shohësh në atë çast në tërmetin e madh të kiametit njerëzit të dheur, por nuk janë dheur, por dënimi i Zotit po vjen ashpër. Është interesante që tërmeti ka lidhje me pikat qendrore të arsyetimit dhe sqarimit islam. I njeri thot është duke ngrënë ushqimin e çon deri afër gojës tij, nuk e han atë. Dhe një njeri është nisur për drejt për të blerë një robë, nuk kthehet më në shtëpinë e tij. Kjo është çasti kur ndodh kiameti që ne po flasim. Dhe çdo nën që e ka duke i dhënë qumshin e saj fëmisë dhe harron, nuk ja jep më. Dhe çdo femër që është shtatzon e hedh para nga frika e madhe barrën e vet. I shikon njerëzit do si dheur, nuk janë dheur, por dënimi i madh i Zotit është një llahtëri e madhe për ato që përjetojnë kiametin nga çast, kiametin universal po vlasim. Para kësaj besimtarëve dhe besimtarëve muslimanë i madh i Zotit ja ka marrë shpirtin mos ta përjetojnë. Njerëzit më të këqij të historisë botërore e përjetojnë kiametin. Ajo vjen me një krisëm të madhe dhe me tërmete në frontike dhe e çan qiellin ajo krisëm dhe tërmeti nuk e stabilizon më tokën. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. Dhe i fryhet suri dhe shkatrohet dhe vdes çdo gjë që në qiell dhe në tokë dhe bëhet pluhur çdo gjë. Dhe kur dielli të jetë palosur, dhe kur yjet të kenë rënë, dhe kur detet të jenë trazuar, dhe kur malet e kotrat të jenë bërë pluhur, dhe kur egërsirat të afrohen dhe shpirtrat të tubohen, dhe kur qielli të jetë çarë dhe xheneti të jetë hapur dhe zjarri të jetë afruar, mendon njeriu çfarë ka punuar. Kurani e thotë këtë. Dhe i madhi Zot e vdes çdo gjë nga krijesat. Njerëzit, gjindët që janë në atë kohë edhe engjëjt. Engjëjt kanë shpresuar që kiameti nuk i ka ato. Kullu man alejha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Çdo gjë që është në tokë do ta shkatrojnë kiamet. Dhe mbetet vetëm Zoti i lartë madhëruar. Engjëjt thanë, Zoti tha, në tokë ne më duket se shpëtu. Kur tha dhe kur dielli të jetë palosur dhe kur yjet të kenë rënë, dhe kur detet të jenë përflakur, dhe kur varret të jenë qarë, dhe kur kafshët të jenë afruar, dhe kur shpirtrat të jenë tubuar, dhe kur xheneti të jetë afruar, dhe kur zjarri të jetë ndezur, dhe kur qielli të jetë flakruar. Thamë, duket se kiameti afrohet dhe për ne si qenë ka universal. Derisa Allahu mandoshe thamë Kur'an, kullu shay'in halikun illa wajhu. Thamë, çdo gjë do ta shkatrojnë kiamet, vetëm unë do mbes. Thanë engjëjt dhe ne do vdesim. Dhe dridhja e madhe nuk është i tërmeti që përjetojmë ne. Ai s'ka të ndalur, no. Ai e shkatron dhe e bën pluhur çdo gjë. Edhe mbetet Allahu mëndueshëm i qofshim atij fal, Xhebrail Emini, edhe engjëlli i vdekjes, që i ka marrë shpirtrat gjithë krijesave. E thret i madhi Zot Xhebraili i thot, më thuaj Xhebrail, kush mbeti më? Tha i madhi Zot ti që s'vdes kur, engjëlli që merr shpirtrat dhe unë. Tha ti duhet vdesësh tashmë, edhe ti. Krijesa më e madhe pothuajse Allahu gjithë me shah. Dhe engjëlli i vdekjes ja merr shpirtin Xhebrail Eminit, besniku të madh kryengjëlli, të fuqishëm, të fortë. E thret engjëllin e vdekjes në praninë audiencën e tij të madhe hyjnore, tha, kush mbeti më? Tha asnjë i madhi Zot, çdo gjë pluhur është. Tha ti që s'vdes kur dhe unë i dopti nga krijesat e tuaja. Tha merrja shpirtin vetes. Dhe engjëlli i vdekjes ja merr shpirtin vetes dhe thot, ta kisha ditë që është kaq do t'ja merrsh besimtarëve dhe besimtarëve më lehtë. Pasi ai vdes, i madhi Zot është me Kur'an, thot limanil mulkul yawm. Tha kujt i takon shëndimi suprem sot? S'ka përgjigje çdo gjë hesht. Herën e dytë limanil mulkul yawm, shëndimi sot kujt i takon? S'ka përgjigje. Thot kujt i takon shëndimi sot? Einal muluk wa ibnul muluk. Tha ku janë mbretërit e bijtë e tyre? Einal jababira wa ibnul jababira. Tha ku janë diktatorët dhe bijtë e tyre? Ku janë shtetet dhe fuqitë e tyre? Ku janë prisit dhe bijtë e tyre? Asnjë s'përgjigje. Thot ku janë malet, ku janë kodrat, ku janë yjet, ku është qielli?
ku është deti, ku është toka, ku janë njerëzit, ku janë gjindët, ku janë engjit, ku janë mëkatet, ku janë zullumet, ku janë padrejtësit, kush mund përgjigje? Limenil mulkul jo, kujt i takon sundimi suprem, cilin besojmë ne që kemi ardhur në xhami? Ti adhuron në Zot nga njerëzit, apo adhuron sunduesin e Madh Suprem? Jo, unë adhuroj sunduesin e qeve të tokës, halal të qofë. Se jenë rrugën e drejtë. Adhuron atë që s'vdes kur. Se adhurimi njerëzve janë njerëz vdekshëm si kuna jote. I takon Zotit gjithësisë. Një që mbizotron gjithçka. Lumë për atë që e beson te Zoti dhe ecë rrugën e tij derisa të vdes. Është e pandashme tërmeti i pandalshëm. Pasi i sheshon i madhi i Zoti i jep urdhër Israfilit për të frysurit. Prap kur fryhet suri për të ringjallë njerëzimi, ka thonë idha zulziletil ardu zilzalaha, kur të dridhet toka mos maj stabilitet për asnjë çast. Wa akhrajatil ardu athqalaha, dhe i nxjerr toka ato që kishin vdekur. Wa qala al insanu ma laha, do thotë besimtari ç'ndodhi për atashme. Ja u me i dhin të hadithu akhbara në ditë toka i shpalos regjistrimet dhe incizimet e veta se Zoti e ka frymzuar atë. Edhe ringjallja bëhet nëpërmjet një tërmeti të madh. Njerëzve nuk i stabilizohet qëndrimin të kaq bukur, kaq këndshëm, kaq mirë sa ne jetojmë këtë tokë të qetë. Dhe me shpirt e them që tërmeti është një sinjal për mira e mira net. Për mira e mira ditë që jetum qeta dhe s'thamë faleminderit Zot që ma mundsove këtë. Tërmeti është një çast, si puna e smundjes në disa çaste të kuptosh vlerën e shëndetit, si puna e natës kuptosh vlerën e ditës. Dhe kur ai godet me dridhjet një pasnjëshme, po faleminderit i madh i Zot për 15 sekonda, të tregon ty që u tregove i padrejtë ndoshta s'te asnjë faleminderit se nuk beson, apo ishe besimtar dhe harrove të thuash çdo ditë faleminderit Zot për jetën që më dhe stabilitetin e tokës që krijove. Edhe e treta dhe e fundit, dhe kur vjen i madhi Zoti qofshin fal atij për të gjykuar njerëzit, toka nuk mbahet më, fillon dridhet. Thot Zoti Kur'an sura Fajr, kella idha dukketil ardu dekkan dekka wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Tha dhe kur fillon toka të dridhet me dridhjet një pasnjëshme s'ka të stabilizuar. Nuk ka sekonda që ndalon më. Ajo fillon i frikson njerëzit duke u dridh, wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Thot vetë vjen sunduesi i madh suprem i universit për të gjykuar njerëzimin, atë që than vaz, që ai s'ia kalon drejtsinë absolute dhe gjykimin absolut vetë se qenies tij, ai i cili një gjë nuk bën nga pema vetëm me lejen e tij, ai nuk mund t'ia lejë drejtsinë absolute dhe gjykimin absolut vetëm se qenies tij. Dhe ky është çasti që kur vjen i madhi Zot thot në sure tjetër, wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha, dhe ndriçohet toka me nurin dhe dritën e madh Zotit gjithësisë, dhe shpalosen librat e veprave të njerëzve, dhe vijnë profetët dhe dëshmitarët dhe gjykohet datit me drejtësi, dhe askujt nuk i bëhet pa drejtësi, kur po zbret i madhi Zot thot, engjëjt me miliarda në skajet e qeve për nga respekti, njerëzit mbesin të hutuar dhe toka vazhdon dridhet dhe sunduesi suprem vjen për të gjykuar. Allahu Gjelle Shanu e Gjelle Gjelal, sunduesi suprem i këtij universi. Gjia jo me i thim bi Gjehennem, në ditë shfaqet Gjehenemi kur vjen Zoti gjithësisë thot, e njeriu pendohet shumë, dhe thot isha pregatit për të ditë që kom dalë për para Zotit.